Sa i përket farës, ka deklaruar sepse shumicët përkrahësit, edhe në partive, por edhe qytetarë që kanë përkrahur, kanë qenë ato cilët për 30 vite janë ose kanë luftuar kundra regjimit të Gjukanovicit dhe ai ka përfshi normal në atë. Sa i përket pjesës dytë, mendoj se unë realisht nuk e di se çfarë kanë zemër ai, nuk e di as vllaim se çfarë kanë zemër Lemo ai, por besoj dhe shpresoj që e ka me një mendje që integrimin evropian të Malit zi e ka me të vërtet ashtu edhe siç ka deklaruar. Kështu ka vepruar edhe gjatë një viti e gjysi ishte si ministër, si në funksionim qeverisë ashtu dhe marrëdhënie me ambasada perëndimore ato njësoj amerikane, çdo herë me qëndrimet e tia, si ndaj EU-s, ashtu ndaj NATO-s, si ndaj shteteve për rreth, Bilaj e deklaroj në ditën atë natë që në fitoj dhe konferenca e parë ishte se në të gjithë shtetet balkanike duhet integrohem në Unionin e Evropian të gjithë bashku, pra duke përfshirë dhe Kosovën. Kështu deklaroi edhe në fushatën kur ishte në Ulqin, bile përmendi dhe me emër, po ashtu sidomos ta për Shqipërinë dhe Kosovën, të cilë Ulqini ka shumë lidhje, do thotë edhe gjaku, edhe lidhje tjera, do të shkojmë të gjithë së bashku në Unionin Evropian, bile edhe vetë partia aty ka emrin Europa tani.